Durrësi është zgjuar mëngjesin e sotëm nga një lëkundje sismike. Sipas të dhënave nga i Gjeum, në orën 7:30 ka rënë një tërmet me magnitud 3.6 i shkallës Richter. Epiqendra ka qenë në jug 13 km në veri dhe verilindje të Durrësit me një thellësi prej 11 km. Tërmeti nuk ka shënuar dëme, por ka rikthyer frikën te qytetarët durrësak. Ndërkohë, paraditja e kësaj të mërkurë është shoqëruar nga reshje shiu me intensitet të lartë. Rrugët të bllokuara, trotuar të pushtuar nga ujë. Në të gjitha akset rrugore në Durrës, uji ka vëshuar duke krijuar vështirësi në qarkullimin e automjeteve, por edhe të kombësorëve. I gjithë qyteti bregdetar ka qenë i paralizuar këtë mëngjes. Është vështirë të përcaktosh zonat më problematike, pasi prania e ujit nuk ka munguar, që nga zona e njohur si Volga e deri në periferi. Jo vetëm rrugët janë përmbytur, por edhe trotuaret janë zhytur në ujë. As rikonstruksionet e rrugëve dhe as rehabilitimi i kanalit të ujrave të larta nuk kanë mundur të japin zgjidhje kësaj problematike që shoqëron prej vitesh qytetin bregdetar. Shi në Durrës do të thotë përmbytje. Paraditja e sotme ishte dëshmia më e fundit se si menaxhohen taksat e qytetarëve durrësak, që çdo vit, në të njëjtën periudhë, janë të detyruar të mirëpresin përmbytje.